Piktori I njohur nga Gjakova, Xhevdet Spahija, ka çelur në kalan e Gjirokastrës ekspozitën Mistika e Ngjyrave. Dëshamirësit e artit janë njohur me 30 punimet e artistit që kanë në qendër jetën dhe natyrën, të cilat shkrihen përmes abstraksionit e harmonisë së ngjyrave në tel ajo. Piktori ka gjetur frymëzim sidomos për gjatë periudhës së izolimit për shkak të pandemisë COVID-19. Këto piktura, si shifni para jush, janë shumica prej tyre të krijuara bashkë kohën e Covidit. Unë shelem se unë gjatë trajtimit kom ndryshuar rrugtimet. Secila ngjyrë e ka ndikimin e vet. Për shembull kuqja, vrullin e të tjera. E verdha e gjelën për të adhuruar si natyrës. Piktura absorbohet. Për atë edhe e kanë quajtë pikturën time, pikturë abstrakte muzikale. Tash kom kalu në kohën e fundit të arti abstrakt, I cili është pak si më I populluar në botë. Spahija vlerëson talentet e reja në pikturë dhe kërkon mbështetje ndaj tyre. Piktori ka çelur rreth 30 ekspozita personale, ndërsa është edhe njohës I mirë I artit.